thirrë si dëshmitar. Ne këtu, edhe ju, po ta marrit, edhe ju keni konflikt të pastë interesi me Zotin Berisha. Po keni konflikt interesi se gjithë ju ju ka bërë deputet ai. Tani, fal. Po dakord, kur thirrim Fatosnanun, unë nuk do jem në seancë dëgjimore, dakord. Tani, mos ta zgjasim të. Ju lutem. Shumë mirë. Do të fillohet. Tani mos ta zgjasim këtë pjesë. Unë mendoj që kemi sqaruar. Nuk do zgjatemi shumë. Personi që vijon jetë si dëshmitar. Sigurisht nuk do zgjatemi se s'ka asgjë për të thënë. Ka ardhur që në thirrjen e parë dhe kjo tregon vlerësim për komision. Ju lutem thirrni zotin Shkëlqen Berisha. Zoti Balla, po ju bëj edhe një herë thirrje në komisionin e komisionit. Nuk e marr para asaj kërkesën. Nuk e marr para. Jepni dorëheqjen. Da hedhim votim. Hidhem votim. Kush është dakord me propozimin e Zojës Çupi? Jemi duke çkarkuar. Ne po të kërkojmë, kjo është drejta jote. Po se bëj personale jote. Jepni dorëheqjen. Dhe është detyrimi moral nëse ju ka mbetur pak. Jemi merak se nuk do zgjat. Përballë publikut. Shumë seriozitetin e theksuar dhe dinjitetin në këtë komisionin. Atëherë vazhdojmë seancën. Zoti dëshmitar, ju kujtoj që para se filloj pyetja, kryetari paralajmëron dëshmitarin për detyrimin dhe përgjegjësinë ligjore që ka për të thënë vërtetën, me përjashtim të rasteve kur dëshmitari është i mitur deri 14 vjeç, nuk është ky rasti. Sekretari i gjykatës lexon deklaratën e betimit dëshmitarit, betohem se do të them të vërtetën, të gjithë vërtetën dhe mos them asgjë që nuk është e vërtetë. Pas saj dëshmitari deklaron beton dhe tregon generalitetet. Shtypni butonin, se nuk dëgjosh. Çfarë duhet generalitetet? Po, beton dhe generalitetet. Generalitetet i ke tek vendimi i gjykatës, dhe padia ime, ku ti je dënuar për shpifje. Unë ti marrë një të rejtja. E drejtoj unë këtu. Jo, drejtoj. Tani, zotë dëshmitar, vetëm fjallën betohem, e di që e këtë vështirë, nuk e thua dot, po betohem dhe vazhdoj me generalitetet. Sepse për ndryshe, mos respektimi dispozitat paragrafit 2 dhe 3, sill pa vleshmërin e veprimit kryer. Êshtë neni 360, paragrafit 3, i kodit për sekurës penale, juaj aty dhe sill pa vleshmërin, pa vleshmërin e punimin a vjo. Cilën, se kërkua një interpretim tillë dhe nuk në i sova, do t'i kryetar. E ka sill kryetari parlamentit, që kjo është çështje e vendimarrjes, e ka sill, kjo është çështje e vendimarrjes së komisionit. Nëse doni, pa filluar dëshmitari, nëse doni të marrim dhe njërë vendimarrje për këtë çështje, e marrim vendimarrje. Atëherë, doni, e para herë mësoni si funksionon parlamenti, bëni një kërkesë me shkrim, drejtoja edhe një herë nëse doni kryetarit kuvendit. Praktika e parlamentit është praktike konsoliduar, po ju lutem, pse nuk e lini dëshmitarin të flasin? Si e ledi? Të ti bërtet? Tani, dëshmitar, ju lutem, betohem dhe më pas generalitetet dhe më pas kolegët fillojnë me pyetjet. Unë nuk do bëj pyetjen fillim, do i bëj pyetjen fund. Betimi nuk bëhet për një dënuari për shpifje. Si? Betimi nuk mund bëhet për një dënuari për shpifje. Oh, dakord. Nuk bëni betimin ju. Ndaj te në një shpifje sigurisht. Po se edhe këta janë dënuar për shpifje. Po e pra para komisionit. Ti je kryetari i seancës, kshohu prandaj sepse atëherë, zoti dëshmitar, ju kujtoj që nëse nuk bëni betimin, një konflikt hapur të interesit. O, s'kam konflikt interes as me ty, as me babain tënë dhe ma asin. Ai je borxhi, je borxhi. Un jam këtu për të zbardhur një prej privatizimeve më të rëndësishme të vendit tim, nga i cili më rezulton që janë vjedhur shumë para. Nëse ti nuk pranon të bësh betimin, dëshmia jote nuk ka vlerë dhe largohesh prej këtu. Do bësh betimin, zotëri? Nuk bëj në asnjë rast betim dhe... Atëherë... Qofse ti dëshiron vërtetën, zoti Manja urdhro. Ti interesi dhe lër një nga kolegët. Zoti Manja urdhro. Zoti kryetari i komisionit për procedurë
e kërkova fjalën për t'i kujtuar dëshmitarit se ky është një komision hetimi parlamentar dhe nuk është këtu për gjykuar integritetin e asnjërit prej anëtarëve të komisioni, sepse janë zgjedhur me votën e shqiptarëve. Të lutem shumë se të kam gjuhë pa mikrofon, me mikrofon të kam gjuhë që 2 vjet këtu. Tani të lutem, nëse ke ardhur për të respektuar komisionin hetimor parlamentar, në bazë të rregullores kuvendit dhe ligjit për komisionet hetimore, natyrisht ke edhe detyrime për para se të kesh edhe të drejta. Tani, ju lutem betimin dhe generalitetit si pas ligjit që ne të vazhdojmë ato pyetje që kemi për të bërë. Në të kundërtën, sepse në djenin ti me je dhe jurist, një dëshmi që nuk respekton formulën e betimit është nul. Dhe ne si komision nuk kemi për të administruar dëshmi që nuk kam vlera ligjore. Shu që, panvarsisht asaj që ka ju mendoni, ne jemi një komision parlamentar. Dhe juftoj, zoti kryetar, ta futni punën e këtij komisionin binar të rregullores kuvendit dhe të ligjit për komisionet hetimore. Fjalën e ka nën kryetari, zoti Ristani. Zoti kryetar, neve nuk e kemi thirrur ne zotrin, e ka thirrur zoti Maja dhe zoti Koç. Pra, ja. Po me vendim, besoj, me vendimin tuaj të një pjesë të komisionit. Ajo pjesë e komisionit që është e interesuar për dëshmin, duhet të marrë të gjitha masat që dëshmia të merret. Qose vërtet jeni të interesuar për dëshmin. Ne nuk na intereson dhe me siguri dhe zotris nuk i intereson nëse është e vlefshme dëshmia apo s'është e vlefshme dëshmia. Ju intereson juve që e doni dëshmin, jo ne. Besoj e zotris. Si intereson? Mua jo, unë se kam kërkuar, besoj as kolegët e tjerë të se kemi kërku neve. Unë ju thash dhe në seancën e kaluar, që dhe referenca se pse ju e doni dëshmin, është një referencë e pabazuar në provat marra në rrugë ligjore. Me gjitha të, me që ju keni këmgullur dhe me që ju e doni dëshmin, ju lutem, kryoni dhe mundësit që dëshmin ta merni. Zotria ka një problem personal me kryetarin e komisionit. Ka një problem personal. Ju ka paditur në gjyq se keni shpifur ndaj ti. Ka një vendim gjykate që ju ka dënuar për shpifje ndaj personit konkret. Dakor. Dhe ky është një problem personal midis ju të dyve. Neve nuk kemi kusur që të merremi me problemet personale tuaja. Ju lutem zotëri krijoni mundësinë që dëshmia të merret në rrugë të ligjshme. Me që juve e doni dëshmin dhe ajo që propozojmë është fare konkrete. Nuk ju cënon njëri, mund të jemi këtu. Thjesht nuk e drejton ju komisionin, e drejton një tjetër, nëse realisht doni ta merrni dëshminë. Në rast se doni të bëni teatr, teatri ndërkohë është i kryer i bërë. Ju jeni dënuar për shpifje me vendim gjyqësor. Dhe konflikti është i qartë dhe i pastër. Doni ta merrni dëshminë, e shmangim të konflikt. S'doni ta merrni dëshminë, vazhdoni në rrugën që keni. Askujt si intereson nëse dëshmia është e vlefshme apo e pavlefshme. Dakord, mbaruat. Spari, për ne dëshmia e dëshmitarit të radhës është shumë e rëndësishme për të hedhur dritë mbi një pistë hetimi që ne kemi ngritur. Dëshmia do të merret, por dëshmia merret sa kohë që ajo ka vlerë ligjore. Tani vlera ligjore e dëshmisë certifikohet nga respektimi fjalë për fjalë dhe gërm për gërm i nenit të Kodit të Procedurës Penale, që është neni 360. Nëse dëshmitari nuk bën betimin, siç edhe e kam theksuar dhe në një rast të ngjashëm që dëshmitari nuk bëri betimin, neni 360 thotë mos respektimi dispozitave të paragrafeve 2-3 sill pavlefshmërinë e veprimit. Tani, për të mundësuar marrjen e dëshmisë, unë do të kërkoja mediave të largohen dhe dy deputetët që kanë bërë pyetjet të marrin në pyetje dëshmitarin, meqense anëtarët e tjerë të komisionit nuk kanë dëshirë që të kenë pyetje. Po si e doni ju e doni edhe të marrin pyetjet? Po si e doni? Jo, problemi është i qartë.
një dëshmi pa bërë betimin është një dëshmi e pavlefshme, që s'kemi pse e marrim të pavlefshme. Do bëj betimin, po do ta bëj betimin para dy anëtarëve të komisionit. Zotëriat na thotë se pse nuk e bën betimin, na japin sqarimin të plot. Kush është shkaku që nuk bën betimin? Fal, fal. Na japin sqarimin ta shohim cili është shkaku. Para tani ju keni drejtuar një komision hetimor, un kam drejtuar më shumë. Po bash shkakun sepse nuk bën betimin. Jo, mos ka lidhje, se nuk më ka ardhur. Nuk ka ardhur këtu dëshmitarit, më thot mua pse nuk jep dëshmi. Do themi ne, zotëria, zotëria, po më tha, nuk e jap unë. Në këtë dëshmi, nëse ju intereson, un nuk e. Në të vërtetë, një hetim, jepni dorëheqjen zot kryetar. E vërteta është që ky komision hetimor po i shkon, është hera e parë. Po që kërkon dëshmitar. Është hera e parë. Është hera e parë që një komision hetimor parlamentar po i shkon në fund gjërave. Dhe un e kuptoj fare mirë strategjinë për të mos dhënë deklarime para këtij komisioni. Edhe strategjia e dëshmitarit Sali Berisha ngjan me strategjinë e dëshmitarit paraqitur sot. Nuk bëjmë betimin, nuk bëjmë betimin, deklarimi është i pavlefshëm. Dhe kur dosja, raporti përfundimtar i këtij komisioni, siç është ligji për komisionet hetimore, i shkon në institucioneve tjera, deklarimi i dhënë në komision nuk ka vlerë. Tani, nuk po bëj konkluzion, nuk po bëj konkluzion. Fare, do dëshmin. Zoti dëshmitar, drejto komisionit. Zoti dëshmitar, do e bësh betimin dhe thua gjeneralitetet? Ja ta dëgjojmë se pse nuk e bën. Dënuar. Atëherë dëshmitari nuk bën betimin, ka frikë të dëshmoj para komisionit, dëshmitari largohet. Faleminderit. Tu mbyllet ledhja dhe dëshmitari do thirret përsëri deri kur të bindet që para komisionit betohesh dhe pastaj mund bësh deklarime. Faleminderit. Tu ndërpritet. Ndërpritet, mbaron ledhja. Tjera çështje, pse mbaron ledhja? Ska, to tre çështje kemë. Po unë kam propozim. Për mbledhjen që vjen. Ju jeni ushtrimor, ju ka në ushtruar e po që ushtriju. Ka, tu do bënë në pytje dy antarët e komisionit, si latë dhe antarët e komisionit për pytje. Do e të një prapë.